Kalojmë në zhvillimet sportive për kampionatin Europian, ku në studion bashkohet kolegu gazetar Ervin Sina, gjithashtu edhe komentator sportiv. Faleminderit. Mersi. Brumin e kaluar u njohë me dy kombëtarët, me dy skuadrat që shkojnë në gjysmën finale, Spanja dhe Franca. Ishin tek pritshmëritë? Besoj, kemi qenë brenda pritshmërive, normalisht ishin dy ndeshje shumë forta, realisht dy finalet parakohshme. Kushdo që të kalonte, për i të vërtetës tek të dyja çiftet, do të konsideroj një normalitet. Por nëse analizojmë Europianin e Spanjës nga njëri krah fillimisht dhe pastaj shkojmë edhe tek Franca, mendoj që nuk mund të konsiderohen surpriza, jo vetëm për shkak sepse kemi dy çifte praktikisht finalet parakohshme, të cilat u zhvilluan duelet çerifinale, por për më tepër që Spanja për i vërtetës deri tani konsiderohet si skuadra me futbollin më të bukur, me futbollin më dinamik, më argëtues, më dominues, një ekip që nuk ishte pasur asnjë problem në një grup ferri si ai me Italinë, Kroacinë dhe Shqipërinë, pastaj kaloi lehtësisht pa probleme të mëdha edhe Gjorgjinë, një ekip modest. Për i vërtetës, ndryshe nga pritshmëria që ishte krijuar tek Spanja, në raport me atë që pam në fushën e lojës, duhet theksuar që Gjermania bëri një ndeshje shumë jashtëzakonisht shumë të mirë. Shumë të mirë në të gjitha aspektet, sidomos nga momenti kur Spanja humbi dy lojtarët e krahut për shkak të zëvendësimeve që bëri De La Fuente, dy lojtarët që bëjnë në diferencë për vërtetës në duelet një kundër një krijojnë superioritet dhe janë shumë të rrezikshëm, dy lojtarë të rinj me plot talent, Jamal nga krahu i djathtë dhe Nico Williams nga krahu i majtë. Ishte momenti kur realisht forca e Spanjës u zbën në mënyrë drastike. Dhe gjermanët, të cilët e kanë zakon që të mos dorëzohen, edhe pas golit psuar në fillim të pjesës dytë, po edhe për shkak të kësaj fuqie në rënje të Spanjës për të vërtetës, duhet ta theksojmë këtë. Arriti që krijoi një superioritet të dukshëm, skuadër shumë agresive Gjermania, e ndikuar patjetër edhe nga atmosfera në stadium dhe nga pritshmëria për të dhënë tifozëve vetë maksimumin atë ndeshje. Zhvilloi një pjesë të dytë fantastike, me përjashtim të 10-15 minutave të para, të cilat Spanja shënoi gol dhe pati avantazhin në rezultat. Zhvilloi një pjesë të dytë fantastike, shumë e bukur, duhet theksuar me shumë raste për shënim, vetëm për shkak të konkluzioneve të dobta, pra le të themi gabimeve që në konkretizim, ai rezultat mbeti i tillë para 1-0 deri në minutën e 88. Natyrshëm, edhe goli i Virc erdhi në kuadrin e gjithë presionit që Gjermania ushtroi në pjesën e dytë, ndërkohë që pastaj në shtesë toja ndeshja ishte aty, nuk është se pati le të themi diferenca të konsiderueshme, sepse Gjermania ishte më e kujdesshme për të mos psuar, Spanja u përpoi të bënte diçka më tepër, zëvendësimet për i të vërtetës së Spanjës nuk kanë cilësinë e skuadrës parë, por në fund gjithçka u zgjidh nga një episod, nga një gabim i një lojtari si Rudiger në qendër të mbrojtjes në vendosje, i cili për i të vërtetës deri tani kishte qenë lojtari më i mirë i Gjermanisë në mbrojtje. Unë do të thoja që përpos gjithçkaje në analizën e përgjithshme, mënyra se si shkoi ndeshja, Spanja ka marrë deri tani atë që ka merituar. Ndërkohë që në krahun tjetër, nëse flasim për Francën, Franca është një rast për të studiuar për të vërtetës. Ka shumë cilësi, katër formacione, nuk ka vetëm këtë që luan titullar, nuk ka vetëm të dytin që vjen nga rezervat, por ka edhe dy formacione në shtëpi, të kemi diskutuar dhe diskutoni gjithë opinioni futbollistik botëror, jo vetëm ne. Por e vërteta është që ndryshe nga pritshmëria, ndryshe nga organika që ka, nuk është ngritur në nivelin e skuadrës dhe cilësisë që ka të organik. Pasqyrë e kësaj problematike tek Franca është patjetër dhe Kylian Mbappé. I kemi pasur pritshmëri shumë të mëdha tek një talent i futbollit botëror, një pasardhës i denj i Ronaldos dhe i Leo Messit, por edhe ai ka qenë në trendin e Francës, një skuadër pragmatiste, ekip që ka gabuar shumë për para portës kundështare, e tregoj dhe ndaj Portugalisë mbrëm, ishte me fatë që nuk pësoj, por ishte dhe pa fatë që nuk shënoj. Por shumë interesante, po të shpjegosh që Franca është në gjysmë finale me dy autogola dhe një 11 metër të shënuar deri tani. Ndërkohë që nuk ka realizuar ende asnjë gol me një aksion normal, nuk është se nuk ka prodhuar, sepse nëse ne analizojmë atë çka Franca ka treguar në një pjesë të ndeshjeve, për shembull Polonin krijoi 12 raste nuk shënoi, mbrëm pati raste flagrante nuk shënoi. Pra nuk është se kjo skuadër nuk prodhon. Ka diçka që nuk shkon në finalizim, ka diçka që nuk shkon pastaj edhe në rrjedhshmërinë e lojës, në dinamikën e skuadrës, nuk është si Spanja që del gradualisht me pasime të shpejta, me qarkullim të dendur të topit, me vertikalizime, me agresivitet nga krahët. Kjo Franca është më ngadalt në raport me Francën. Do të kushtohet lojtari që nuk shënoi nga ana e Spanjës. Shiko, nëse ne pastaj marrim në analizë atë që do të presim në gjysmëfinale, në duelin me Spanjës dhe Francës, unë mendoj që gjithçka ka ndodhur tani hidhet pas krave.
Tani fokusi është tek gjysmëfinalja. Gjermania për ilë vërtetës, por të kthehemi pak edhe njërë tjetër tek diskutimi Spanjë-Gjermani, sepse bëri shumë buj dhe vazhdon të përkrojë debate. Gjermania vazhdon të ketë një keqardhje në lidhe me 11 metrëshin që gjyqtari Taylor nuk dha, 11 metrësh që për ilë vërtetës ne që jemi në koment, prej, unë kam 2 dekada e kusur në koment, po, të pak të në videt, edhe në vitet e fundit kur është sistemi VAR në lojë, unë nuk kam parë një rast analog ku gjyqtarët, por edhe sistemi VAR ta ketë vlerësuar si jo 11 metrësh atë episod të ditës djeshme kur Kukureja preku një top me dorë pas një goditje që erdhi drejt zonës së Spanjës. E çuditshme atë ky episod ishte fakti që nuk u fut në lojë sistemi VAR dhe një nga më të mirët në botë që ishte në sistemin VAR që është italiani Irrati. Unë pata një komunikim edhe me specialistët tan të gjykimit. Madje njëri prej tyre mund ta përmendim Uvil Zajmi, është shumë i njohur, pati një komunikim në kohë reale me një nga gjyqtarët më të njohur italian të viteve të fundit, Mazzoleni, i cili ishte i bindur që ky është një episod për 11 metrash, 11 metrash i pastër. Kjo mund të kishte ndryshuar rezultatin final të lojës? Që mund ndryshonte patjetër rezultatin final të lojës, sepse Spanja shënoi në minutën e 190, ky ishte një episod më herët. Mirë, po shiko, këto janë dinamika episode që ne nuk është hera e parë që i shohim. Domethënë, ky nuk është një, le të themi, një argument për Gjermaninë për të themi të justifikuar eliminimin sepse Gjermania pati një morime raste për të realizuar. Domethënë, nëse Gjermania duhet gjej një argument për eliminimin, duhet mos shpari të shohë nga vetja gabimet e shumta që bëri përpara portës me anë të Fürkrug, Havertz, Wirtz e të tjerë. Ndërkohë që po, sa i përket Toni Kroos, megjithëse ai ka patur ndeshjen e fundit, mund të themi, pas i jep lam të mirën futbollit. Por e meritonte ai që të kishte një fitore, të paktën të shkonte në shtëpi si fitimtar. Shiko. Në ndeshjen që e pasonte. Por, futbolli nuk është një shkencë eksakte, për të thënë që ky është një futbollist që meritonte një fund të lavdishëm. Patjetër, patjetër nuk diskutohet që një lojtar i klasit tillë do ta kishte festuar, nëse e konsiderojmë kështu, një fest të mbylljes së karrierës në një moshë të re realisht, 34 vjeç. Ishte një befasi marrë e vendimi përpara një muaji nga Toni Kroos, i cili gjithsesi me Realin e mbylli karrierën me 2 tituj kampion. Fitoi titullin kampion Evropë, fitoi Champions League-n, fitoi edhe La Ligën. Natyrshëm që një trofe me Gjermaninë, një kupë Evrope që i mungonte, do të kishte plotësuar palmaresin e 1001 trofeve që i ka fituar. Ka dalë kampion bote me Gjermaninë në 2014. Jetën, ka fituar 6 kupa kampionësh, kush e di sa kampionate me Bayernin dhe Realin e Madridit, por ndërkohë, këtu nuk mund bënte dot llogarisi i vetëm. Dje për i të vërtetës, pavarësisht se unë e konsideroj një artist të topit, një mjeshtër, një futbollist shumë inteligjent, me këmbë të arta dhe me mendje inteligjente, profesionist i madh dhe shumë serioz, dje ka bërë një ndeshje realisht jo në pritshmërinë që ne kemi për një lojtar si Toni Kroos. Nëse do toja unë ka diçka që ai mund të ketë një keqardhje për fundin e karrierës tek Gjermania, është pikërisht që nuk e luajti dot si protagonist i madh një ndeshje kaq të rëndësishme në shtëpi përballë Spanjës. Ishte shumë nervoz, kreu disa faule, mori një karton të vert, i shpëtoi për fatin e tij mirë një ndeshkim me karton kuq, e toleroi Anthony Taylor në 2-3 raste, megjithatë, sikurse e thash, për te dëshirës, për ta mbyllur me lavdin ndonjëherë nuk i bën dot këto llogari, nuk i bëri dot as Ronaldo në fakt. Në ndeshjen me Francën. Por sidoqoftë të jetë, unë mendoj që Toni Kroos mundet mos barazohet me ata që konsiderohen mjeshtrat mes fushës në 30 vitet e fundit të futbollit botror, si Luka Modric, Andrea Pirlo, Xavi apo Iniesta, por besoj që e ka një vend në panteonin e më të mëdhenjve të dekadave të fundit. Sa i përket të Ronaldos, ka deklaruar se nuk do të jetë më pjesë, pra nuk do të luajë më në fushën e blerë për kombëtaren portugeze, por do të vazhdojë me skuadrën e tij. Gjendja e tij emocionale u reflektua sidomos nga fundi kur ai s'po shënonte tentativat e hapësirshme. Ndojnë batut mund të bëj. Mbrëm gushëlloj Pepen. Lotët dhe i kurseu mbrëm. I kishte rezervuar në ndeshën e kaluar në Slovakis ku umbi 11 metrash. Po për tek saj, Ronaldo është pa diskutim një nga emrat më të mëdhenj të historisë futbollit botëror. Është një shembull i jashtëzakonshëm i asaj që mund të arrihet përmes punës, sakrificës, këmbgulljes dhe dëshirës për të kapur majat. Domethënë është rasti konkret unik ku fëmijët mund të ulen aty dhe të kuptojnë që përmes angazhimit gjatë gjithë jetës ti mund të arrish atë që dëshiron. Është një mesazh jete Cristiano Ronaldo. Gjithë mund mos bëhen si ai, me siguri nuk do të bëhen si ai. Ama mund të shohin në fund
të një rrugtimi ose në fund të një tuneli një objektiv për të arritur dhe përmes kësaj shëmbullture të jashtëzakonshme mund ta tentojnë, mund provojnë të arrinë maksimumin e mundshëm. Cristiano Ronaldo mbylli aventurën. Se largohet nga kombëtar, pra nuk do të luajë më në kombëtar. Pse ky vendim? Shiko, ky vendim është krejt normal. Është normal, ai është 39 vjeç, e kuptuam edhe në edicionin aktual të Euro 2024 që për te dëshirës, për te vullnetit dhe egos personale ka një limit kur vjen puna tek mosha. Mos harojmë që karriera e Ronaldos ka qenë shumë intensive, tani stërvitet në një kampionat si ai Arabisë Saudite që nuk ka nivelin e Evropës, dhe ti nuk mund të qëndrosh në nivele të larta duke u stërvitur në një kampionat që nuk të ofron atë që ofron Europa, pavarësisht se Ronaldo është një model dhe zgjedh edhe aspekte individuale, pra trajnim personal për të kapur majën. Mirë po, ritmi i kampionatit të Arabisë Saudite nuk është ritmi i Evropës. Mosha bën veten, pastaj edhe vjen ka gjithmonë një vi logjike të mbylljes karrierës. Mendoj që në këtë edicion unë kisha pretenduar që ai mos bënte gjithmonë 120 minuta të plota, dhe jo vetëm unë, gjithë specialistët e futbollit botëror çuditën që tekniku portugez e la gjithë kohën të angazhuar në 120 minuta. Ai është futbollist që për shkak të moshës meritonte ndoshta më pak minuta për të qenë më i fokusuar dhe atletikisht më mirë. Megjithatë, besoj që edhe kështu është, është vështirë ta zëvendësosh për shkak edhe të profilit që ka, dhe nëse ka pasur diçka që ka çeduar te Portugalia në këtë edicion, ky është gjykimi im personal, mendoj që ka qenë vëmendja e gjitha e fokusuar te Cristiano Ronaldo. Besoj që me kualitetin... Është presion vëmendja? Jo, tek ai jo, nuk ka lidhje fare. Do të thonë, okay, ai ndjen personale gjithë angazhimin, gjithë përgjegjësinë që ka për fanelën e Portugalisë, dhe jo vetëm, edhe një ego personale. Ai është një lojtar shumë karizmatik dhe me ego gati të smur. Por nga ana tjetër unë mendoj që mund të ishte liruar pak kjo vëmendje nga Ronaldo dhe të kishte dhënë më shumë vëmendje hyjeve të tjerë Portugalisë, vetëm për një fakt, sepse Portugalia është një skuadër me shumë hyje në organik. Duke pasur gjithë vëmendjen aty tek Ronaldo, ran hije, pra u mbyllën këta emra të tjerë si Bruno Fernandes, Rafael Leao apo Bernardo Silva, të cilët kanë një cilëtet të jashtëzakonshëm. Megjithatë, Portugalia në tërësinë e vet bëri ndeshje shumë pozitive me Francën. E vetmja gjë që mund të ketë keqardhje Ronaldo në përfundimin e karriere në kampionatin evropian me Portugalinë është fakti që goditi 22 herë portën në këtë kampionat evropian dhe nuk arriti dot të shënoi asnjë gol. Kjo po është një, le të themi, një keqardhje e konsiderueshme. Ndërkohë, pra kemi dy gjysmëfinalistët e parë, Spanjë-Francë, ndërkohë sonte kemi edhe dy ndeshje të tjera që priten paq me vëmendje sa që ishin brëmjen e kaluar, Angli-Zvicër dhe Holland-Turqi. Turqi, ndjes. Ku janë pritshmërit? Është sërish dominante Zvicra dhe Holanda, apo është plot surpriza dhe nuk ka pritshmëri se kush mund të dominojë? Po, ky kampionat për të vërtetës ka treguar që nuk mund të bësh dot llogarit sakta kur vjen puna tek skuadrat e traditës, tek organikat cilësore dhe tek ajo që kanë paraqitur gjatë turneut, sepse ka pasur oscilacione. Për shembull Anglia, një skuadër që u trumbetua në fillim dhe si pretendente. Dominante absolute dhe një pretendente absolute për trofeun kontinental bashkë me Francën. Këto dy ishin ekipet më të kuatuara. Anglia për vërtetës ka ndryshuar gjithë dinamikën e basëgjime, por edhe të kritikëve të futbollit në lidhje me atë që ka dhënë deri tani. Sepse për i vërtetës ka treguar goxha oscilacione nga ndeshja e parë deri në ndeshjen me Slovakin, ku u zgjidh fal një super goli të Bellingham në minutën e fundit të shtesë. Do të thoja që në tërsinë e vet Anglia dhe Zvicra besoj që janë aty në takimin e sotëm, nuk shoh ndonjë skuadër me dominancë absolute dhe besoj që do kemi një ndeshje që pse jo mund të shkojë edhe me shtesë, sepse Zvicra ka treguar deri tani në këtë kampionat evropian një skuadë shumë kompakte, dinamike, një ekip që nuk ka yje, por ka një ekip që vrapon jashtëzakonisht shumë, ka një freskitë madhe fizike dhe natyrshëm ashtu sikurse ndodhi edhe me Italinë, e dominoi skuadrën italiane, mendoj që edhe sot do të kemi një ndeshje shumë interesante. Në kampionat tjetër pastaj Holand-Turqi. Besoj dominante është Turqia, por prapë, Holanda, por mund të ketë edhe surpriza ku Turqia mund të shënojë. Edhe në këtë rast, është e vlefshme të themi që Holanda nuk është një skuadër e cila ka pasur një ritëm konstant deri tani në kampionatin evropian. Ka natyrisht më shumë cilësi organik, është një skuadër e cila në takimin me Rumaninë ndeshën e fundit tregoi që ka një potencial të konsiderueshëm, sidomos në fazën ofensive me elementë si Gakpo, Xavi Simons dhe Rend
qendrë së bashku me Depajin që mund të bëjnë diferencën, por Turqia ka shumë uri. Është një skuadër e cila i rikthehet tani në formacion edhe Hakan Çalhanoglu që i mungoi në takimin e fundit me Austrinë. Është një ekip që me element të rinj, me shumë dëshirë në formacionin sulmues, sikurse Arda Güler së bashku me Kenan Yıldız, të mbështetur pas edhe nga Hakan Çalhanoglu, mund tentojnë surprizën, pse jo. Ndërkohë, meqense është pyetja që do bëj gjithmonë në fund të bisedës se kush mund të jetë pretendent, rrethi po afrohet, po ngushtohet. Kemi patur surprizë, eliminimi i Portugalisë. Patur surprizë, kemi gabuar shumë edhe në parashikime. Megjithëse unë jam brenda kuadrit të parashikimit fillestar që Franca. Jo, ti më bën gjithmonë dy parashikime, një objektiv si gazetar dhe tjetër si tifoz. Jo, shiko, si tifoz e lëm në një parashikimi tani se Italia me cilin bëja si, tifoz pas Shqipërisë është jashtë tashmë. Kështu që nuk kam emocione kur bëj parashikime tani. Kam thënë që në fillim që Franca është pretendente kryesore. Kështu si ka ardhur ky kampionat evropian, Spanja me siguri mund të ishte e tillë, por Spanja vjen në ndeshje me Francën tani me 5 lojtarë, të cilët praktikisht janë jashtë, por pezullime edhe dëmtime. Pedri njëri prej tyre, edhe Fabian Ruiz është në dilemë, ndërkohë që tre të tjerë janë të pezulluar dhe ky element unë mendoj që mund të favorizohet nga Franca për të shkuar në finale. Ndërkohë që në krahun tjetër shoh të favorizuar çiftin Holand-Angli, dhe ndoshta mund të kemi një finale të mundshme Francë-Angli, kujt dihet. Të presim. Faleminderit që ishim me ne. Si gjithmonë, kënaqësi. Shkëputemi për pak momente për të rikthyer sërish bashkë.